Një grup aktivistësh në Itali ka mbledhur më shumë se 500.000 firma që mund ta çojnë vendin drejt referendumit për të legalizuar kanabisin. Detajet për më shumë do t'na përcjell Sara nga Kubi. E vërtetë, Bruna, Italia tashmë është drejtë referendumit për të legalizuar kanabisin, pasi ashtu sikur se është në këtë postim në Facebook të një grupi aktivist, ata thonë se kanë arritur të mbledhin mbi 500.000 nënshkrime online për vetëm një javë për të legalizuar kanabisin. Theksojmë se referendumet popullore në Itali mund të organizohen nëse arrijet të mbliden 500.000 nënshkrime. Dhe faktikisht aktivistët kanë arritur të mbledhin 500.000 nënshkrime dhe kjo përpara afatit të vendosur të datës 30 shtator. Gjithashtu, nëse publiku voton për dekriminalizimin e kanabisit, atëherë blerja, shitja apo kultivimi i drogës do të bëhen të gjitha të lishme në Itali, pasi të treja këto të përmendura më sipër, si blerja, shitja apo kultivimi i kanabisit në Itali mund të arrijë deri në 10 vite burg për një person që arrin i bën këto tre elementet e si përmëndura. Gjithashtu, grupi aktivist ka përmëndur së fundmi se nëse kanabisi do të ishte i lishëm, do të jep të fund gjykimeve të panevojshme për sasi të vogla të drogës dhe do të siguron të që pacientët të cilët përdorin këtë pra kanabisin për të lecuar dhimbjen e tyre torturuese nuk do të duhet të përbalen më kur në një gjykat. Pra, kështu dhe Italia përshkon drejt legalizimit të kanabisit.